Përmendja e Allahut Azza wa Jall të jep fuqi në trup. A nuk ishte Fatima bija Muhammedit sallallahu alaihi wasallam? Që u nku te pejgamberi i Allahut tha ja Rasulullah ki Aliu radiallahu anhu po ka punë shumë. Po duhet unë me kujdes për kalin e tij pi ushqehen bagëtit, po duhet unë gjithashtu mu kujdesen për shtëpinë e tij, po ku duhet dhe po duhet dhe nuk po m'bjen shërbëtore që të m'ndihmon në punët e përditshme. Le të dëgjojnë ato gra që ankohen prej midisit, ankohen prej dobësisë, ankohen prej ankesa të ndryshme, këto ankesa nga kanë kanë ardhën dhe cili a recepti që kanë mundësi ato ta rikthejnë fuqinë e tyre. Tha pejgamberi i Allahut a të tregoj për diçka që është ma e dobishme për ti oj Fatime se sa të besh një shërbëtore të ndihmon punët e tua. Punët e përditshme tua tha më trego ja Rasulallah, tha kur bajsh me flet thuaj 33 herë Subhanallah, 33 herë Elhamdulillah dhe 34 herë Allahu Akbar. Provoje nëse fle 15 minuta dhe gjysë ore kthe kri, ngritesh i kthjellët dhe i fuqishëm dhe aktiv sikurse Me pas fletën jo 20 e, jo 8 orë, po me pas fletën një mot mot. Fuqien që ta kthen përmendja e Allahut.